А я тебе сувеце, каче дуар Милошевич и Дьеги, касан Черномардинит, на то вертет нук пърмбан аз гитаре. Сепсе еде ме пар, Милошевич и касан ке мунта прананте, и от трупата хуая по въжгус, масан ашния не вариант и ксай ке. То вини на тие, летеми пър шемел Каскад Блю. Këte e provoj Bosnia dhe e pagoj me 200.000 viktima. Ajo që duhet të bëj me vendosmëri përëndimi, që u ka premtuar në mënyrë të qarte dhe shqiptarve në Rambuje, është që kjo forcë ushtarake ndërkombëtare atje në çdo rast duhet të udhëhiqet në NATO. Merret në një iniciativë dhe nga e djatha e bashkuar për të bërë së pari njëherë një takim të themi me bashkimin për demokracinë, këto ne do t'i diskutojmë nesër në të djatë në bashkuar, dhe pastaj ndofta edhe për një tryezë më të zgjeruar të partive politike. Të mendojmë të gjithë së bashku se çndim mund të japim në këtë situatë të një emergjence të jashtëzakonshme.